Shqipëria është destinacioni i radhës i lojrave sportive rinore ku shumë të rinj nga vendet e ndryshme të Ballkanit do të vinë në vendin tonë për të organizuar aktivitete sportive. Këto lojra janë një veprimtari sportive amatore që mbledhin së bashku gjatë pushimeve fëmijët dhe të rinjt nga shkollat fillore dhe ato nëntëvjeçare gjatë pushimeve, duke u mundësuar atyre që të marrin pjesë dhe të konkurrojnë falas në 10 disiplina sportive. Synimi i organizimit të këtyre lojrave është pjesëmarrja e fëmijëve dhe të rinjve të cilët japin një kontribut të prekshëm në shoqëri, që nëpërmjet sportit kultivojnë shpirtin e punës dhe të skuadrës. Në fakt, duke u bazuar në numrin e konkurrentëve, lojrat sportive rinore janë veprimtaria më e madhe sportive amatore në kontinentin evropian. Ambasadorët e lojrave sportive rinore përfaqësojnë një listë gjerë me emra të spikatur, duke u nisur nga politika, me Eurokomisionerët Stefan Füller, Olli Rehn, me Europarlamentarët Martin Schulz, Eduard Kukan, Tanja Fajon e të tjerë. Lojrat sportive rinore kanë nisur fillimisht në Kroaci në vitin 1996.